supe i dashur Arber edhe kumbar. Por fjala kumbar nuk ka kuptimin vetëm të keq të kumbarit mafios, të Godfatherit famshëm. Kumbari është ai që të krijon një mundësi, kush? Ai që merr një palë këpuc sepse të njofti me njeriu në jetës tënde. Dhe ne i dim këto raporte në familjet tona. I njëjti raport është në ekonominë moderne sot. Greqia që kemi fqinj, kështu është zhvilluar me kumbar, me njerëz që kanë bërë miliardat, grek që kanë qenë në pozicione CEO-ve dhe që pas regjimit kolonelëve ti e di farmi 72-74 të shekullit të kaluar, në 80-ën filluan të investonin miliarda dollar nga bankat amerikane. Pse? Sepse ishin ishujt e mrekullueshëm të Greqisë, por ama shteti grek u dha lehtësirat më të mëdha dhe shumë mirë bëri. Duam dhe ne ta bëjmë këtë. Çfarë do bëjmë ne? Me shkuret mesdhetare të Zvërnecit apo me shkëmbit e Sazanit, një Sazan kemi. Na duhen këto 1.4 miliard dollar apo euro? Po, na duhen. Pse? Sepse i dashur Arber nuk do vi si do kush do që do ndërtoj një hotel atje. Se ne hotele na duhen. Ne e pam se çfarë u bë me vilat. Me golemin, me palasën, ka shumë. Po tani në palas ti ke apartamente private që shiten, ti ke vila që shiten. Ke golemin që është një katastrofë. Po këta parelli që i blen ato, edhe me gjysmë milioni euro, një vil, nuk e se do rinë. Nuk kam çoçoli. Në palas njerë. Sipër, të kërkojnë ndjes. Po shikoj për kuriozitet. Të kërkojnë ndjes, por ama pikërisht këta njerëz që janë parelli, nuk do rinë 365 ditë aty. Turisti në një strukturë hoteliere, po, ai të ri. Po kthemi pak te protesta çoçoli. Atëherë, protesta çfarë të bën? E ke parasysh këndvështrimin e mediave ndërkombëtare, sidomos atyre të jetë kritike ndaj presidentit Trump? Nuk po i përmend. Një prej tyre dhe CNN, më themi, nuk ka problem. Protesta ndaj resortive luksoze të Xharet Kushte dhe Ivan. Ky ka qenë kryefjala në fakt. Ndërkohë që protestuesit tan, Parlamenti Real i Shqipërisë, që sot është te këta të ri që kanë këtë energji pozitive për të protestuar, shumë mirë bëjnë që dalin, dhe që kanë një mrekulli që janë të paqët më në fund. Kemi protesta, nuk kam asnjë incident. Muajin që janë të paqët. Çfarë do të thotë? Edhe kauza është e drejtë. Kauza, prandaj them që është parlamenti, sepse ne nuk kemi patur një parlament me një kaos. Ne kemi patur një parlament çokaxhi, një parlament që pse drejtuesit të partive kryesore të vendit ton me listë i nxorën deputet dhe ata me disiplinën e kartonit jeshil nga partia në qeverisje, apo me disiplinën e kartonit të kuq gjithnjë nga partia nuk kam dhënë asnjë ngjyrë këtij parlamenti. E vërtetë është. Pra, ky është parlamenti me ngjyra i vendit ton. Parlamenti i protestave rinore. Por ama kur ti përmende CNN-in, po janë dhe shumë të tjera, MS Now, apo ç'të të them, BBC, të gjitha, Reuters janë loqe të gjithë. Të thonë që ta protestues me këndvështrimin protestojnë ndaj resorteve luksoze, atëre ajo intereson atyre, sepse dakord, lajmin e bën fakti që dolën me mira qytetarë shqiptarë, revolucioni i flamengove, pra i këtyre pelikanëve, dhe janë anti-Trump, kështu duhet na dalin neve vendi jon, anti-Trump, ndërkohë që jemi vendi më pro-amerikan i Evropës, së bashku me Poloninë. Kjo është një e njohur botërore. Patjetër. Por ama nuk ta dim ta. Po në ekonomi. Qindra milion qytetarë që e marrin informacionin nga CNN, nga MS Now, nga Deutsche Welle, nga France 24, nga BBC. Mund të japi impakt thua në sezon apo nuk e jep shumë impaktin ke këta se unë uroj me shumë sinqeritet ta them Arber që ato 54 miliard euro të mos trëmben. E kush është pas tyre? Ne e dim kush janë pas tyre. Janë dy vëllezër miliarder nga Katari, shumë mirë. Ata kanë ndërtuar një pjesë të mirë të Katarit të kupës së botës 2022-shit. Kompania e tyre është e 42-ta në botë për ndërtime. Dhe 187 milion euro që të erdhën, nuk të erdhën nga noi kapriço në një miliarderi. Ishin për tokën, apo? Ishin për 150 hektarët. Zvërneci, që ta din qytetarët, është 750 hektarë. Komplet, e din më mirë gjeografët. Laguna e Nartës, Pishpora, një pjesë e Pishporës, dhe vetë
Zvërneci, që kanë një ekosistem të tyre, të mbrojtur, po është mbrojtja numër 5, nuk është mbrojtja numër 1. Vjosa e kanë numër 1. Po. Në Vjos provo... Peizazhi mbrojtur, quhet kategoria... Sipas kategorisë, nuk e kemi bërë ne atë kategori. Janë të gjitha vlerësimet të një strukture ndërkombëtare. Të njësoj mbron edhe peizazhin e mbrojtur në Mykonos. Je për ndërtimin apo jo? Jam për ndërtimin, sepse të thash, çfarë do marrim ne nga shkurret mesdhetare të Zvërnecit? Është një mjedis i mrekullueshëm aty, të gjithë si thua mrekullohen kur bëjnë atë vjen e ngushtë që duket si ur mbi ujërat e cekta aty deri në manastirin e Zvërnecit, edhe çfarë ngeli më? Ajo do të ruhet, sepse është një mrekulli e natyrës, aset jonë. Ka specie të jashtëzakonshme. Unë kam qenë 2 javë më parë, ishte një mrekulli e vërtetë. Ka, atëherë, ne çfarë bëm? A u gëzuam gjithë kur filloi të investoj për aeroportin ndërkombëtar të Vlorës? Vlora i largon... Nuk pati debate. Vlorat i largon pelikanët, nga zhurmat. Te aeroporti... Pelikani Karçorel nga zhurmat ka ikur. Ka qenë dhe në Mykonos. Po. Por, u ndërtuan 3 aeroporte turistike atje edhe s'ka më pelikan. Çoçoli, për aeroportin e Vlorës, çfarë po ndodh? Një kaos i vërtet, mishmash, ligjor, ortakësh, aksionerësh, si është e vërteta? E vërteta është që as që diskutohet ka zënka aksionerësh, nuk është hera e parë në aeroporte shumë të mëdha. Joni është relativisht i vogël në krahasim me përmasat e vendit tonë, ama është aeroporti më i rëndësishëm joni pas Rinasit. Kështu që zënka partnerësh normalisht me gjykat duhet që gjykata vepronte shpejt sepse është... A ja ka dhënë pacollit apo jo? Ja ka dhënë. Po. E ka drejtën pacolli apo jo? E ka drejtën, por e ka de jure. Ma beteku. E ka de jure, nuk e ka de facto, sepse mjafton që si thua